Situata është shumë e rënduar, dia ka qenë shumë shumë rënd. Për fat sot rreshtet kanë pushuar për momentin, por pritet përkeqësimi përsëri më vonë gjatë ditës. Situata është rënduar shumë shpejt. Qartazi janë dy elementë. Ajo që dyshohet që është hapja e një numri rezervuar, se cilët kanë rënduar këtë situatë përtej asaj që pritesh, dhe nga ana tjetër mos marrja asnjë mase paraprakisht, në mënyrë që këto emergjenca të përballohen në mënyrë me dëmi më të vogël. Shtëpitë janë dëmtuar, ekonomitë janë dëmtuar dy herë brenda një viti. Kjo është e papranueshme. Mund ndodhi herën e parë, por nuk mund ndodhi herën e dytë. Dhe provë për këtë është fakti që në buxhetin e vitit që vjen, kryetari i bashkisë, i cili tashmë bashkia e madhe përfshin dhe Katundin e Ri, përfshin as 200 milion lekë të vjetra me gjithë fondin e qeverisë, me gjithë grantin e qeverisë për këto punime, që është absolutisht e papranueshme, jo e pamjaftueshme. Është e papranueshme që kryetari i bashkisë të alokojë fonde kaq të vogla, ndërkohë që harxhohen rreth 8 milion euro për të bërë beton tek veliera Durrës apo miliona të tjerë për rrugën e plazhit që prishet, ndreqet. Nëse do të ishin shpenzuar fondet që janë taksat publikut, që tashmë janë taksat të kësaj zone që mblidhen në bashkinë e Durrësit, të shpenzohen për pastrimin e kanaleve, eliminimin e pengesave, thellimin e kanaleve apo hapjen e tjerëve ku është e nevojshme, ne do të kishim situatë krejt tjetër. Sigurisht që kjo do të thotë që të gjendesh kësaj popullate me emergjencë dhe në momentin kur po ndodh. Kryetari i bashkisë Durrësit është në fakt prova e dështimit të ndarjes territoriale. Gjithmonë ka menduar në mënyrë shumë të vogël dhe gjithmonë përpiqet të zvogëlojë problemin ose ta shkarkojë tek të tjerët. Dhe kur nuk e bën dot këtë, t'ia kaloj të thotë që kështu është, pritet një situatë në fatin kështu siç është. Jemi përpara provës që bashkitë mëdha, përfshisi Bashkia e Durrësit, që është një nga më të mëdha Republikë, e ka të pamundur të administrojë një territor. Mbi gjitha jemi përpara rastesh flagrante. Në Bashkinë e Durrësit kemi provën që fondet që mblidhen shpenzohen për të bërë beton në qendër qytetit. Po asgjë nga fondet që mblidhet nëpërmjet taksave në zonat rurale shpenzohet për këto zona rurale. Një organizim tjetër territorial do të kishte dhënë mundësinë jo vetëm që të kishte organizim bashkiak në këto zona, por qytetarët të shkojnë dhe t'i kërkojnë llogari kryetarit të bashkisë vet. E kanë të pamundur qytetarët e Katundit të Ri apo dhe më larg, sesa Katundi i Ri, që të vinë dhe t'i kërkojnë llogari Vangjush Dakos në zyrën e Tindurës.